se smalçoj një orë doni anëra kështu miu. Mirisje, po më nga lora, po njetë mungesa. A po? Fistunin e dosë më s'nuk pjashë. E, që ka jorë sot, mirë, veshjen tjetër e kinë regullë, po me majzeze, pa ato, ku hi ato? O, jë molë me majzeze dhe më mundzi zemra në kësë, shashtja pështoti si mrena zemrës, edhe jash me zizë, jëm lodhë në emës. Që ka jë lodhë shtu, që ki e? S'po mëj me gjithë vitë. S'po mëj me gjithë vitë në kësë. Jo, pse? Problem na jem, se... Ha? Najn. Pse s'po mund është bëgjit? Po, se di na jem, jem kon të punu në kek. Në kek, shumë hirë. Elqova kek, në ket. Jo, pse elqova? Po elqova? Pa të fantazi. Elqova, po fa fantazia na jem, ati që shukon ma erët keku. Ha? Po keku o kon institucion, shka isha në saba e shtisha beqin. Klak, beqin, dilqa privat, punesha shtisha strujna për shpija. Klak, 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 klak. Kërë bëjtje kotër, eshtë isha bezgjën, vike rrugën fëtë mujtë, e jetë, të pofësha nga zetë në faqën 28. A dhe që atyru me ta? Tash, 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 qaubo, qaubo, erdhë Albini, erdhë Albini e shtërëngaj e ka në unë, në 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 E kom qu, e kom qu, ke i konkret. A kelqu, a po. Si isha për aty na imës, po muj. E pse, pse bre, pse bre kelqu, qka e tu punu tash? Tash jo, tash kova me konkuru me një firë menagjer. Ha? Me një restoran shumë i madhë, ish menagjera i na imë, e përdo mu për menagjer titull e dhe një që më thënë. Ha? Për dhe nori anisi me më spjegu. Kur të vinë femra, të shmi jo thonë, ku je mojte, më ti së kom po, qa ku ke dëpsu. Edhe? Kur të vinë moshku i të shmi e thonë, ku je mëre ti, ma ti s'kom po, a jetë ushtrua? Edhe nëse dita, ditën e por që janë isa punë nësër një unë i borkin e madhë. I thash, ku je mëre ti, ma ti s'kom po, a jetë ushtru? Tha me b***u më shëplok, tha. Rrëqat murit ati pështetit. Edhe e qova punë edhe për menagjeri dolla, s'kesh perspektivë. S'po, mëj me gjithë vetën. Po, a ke përvu në i punë tjetër, pra? Shkova me një kafe me konkuru. Po? Janisa i prënori me më thonë mu, këtu në kafën ti me rrinë artista, rrinë akademik. Mirë, po? Dush me bo palacinka. Mu ka kujtu, palacinka të i silë si digjecimi në skenë. A ti po kërë cilët. Hej, hani! A besën a im si digjecimi më ka tuk në skenë. Edhe tha, dush me qitë espresso në 70, dush me qitë kështu. E une? Une veç që kështë a shonkit, ku mi janë qitë lagerat me ngrej shonkin, me qitë jashtë. Për shka? Me qitë të pëllidh me shankun a jem. Me qitë prënorin malë që kjo është dhe të nësë gjithë, të mënë zero. Dhe dhe të më nështë, kamarjerë që nuk lidhët me shankë. Nuk është kamarjeraj. A provove me qitë një kofë në 70? Po, erë një unë i më nxezë i shqukë. Edhe i shkonë si nërdhës, se një espresso 70. E mura metrën, e kështë është 70 që kaqë. S'ko filgjën për 70. Pëthiri prënorin, thash për thë një unë një espresso 70. Tha, jëmë të emon një kredim bongë për e në vemë. Ma! Edhe në emë. Sa shprisa? Ja, shprisa. Një edhe me rote ku s'ka hurgjën të ati. Edhe kur ka orë mas dite një artist me të plëpë. Ha. Erë dhe ullë që aty, që, në emë ishtë të kalëzej. A ma mon që të fshisa, veç pak. Tha, a bën një espresso 70, ja që uva espresso. U këthe e vanë, si jëmë këthin shankë. Tha, a bën një uj me liman, mërë dhe një uj me liman. Ha. U këthe e vanë shankë. Tha, më falë ta bën pas furdin. Tash, pini ishi dejnë te teci me qkrimit. Po, me qkrimit, te qkrimit. Me qkrimit. Edha, pes shkuva në shankë, kur im shku në shankë. Po më tëtë, a më s'ki thani, pris të dikun me shti të plupin me mush. La plupin, po? Shpërtheva në imë. Ha. Tash, mës përdo me ta pru dhe një printer në nëmën. Edhe printerin një atë qusë, s'ke qitë të zgjirje. Edhe lë qova punën dhe aty dulla në imë. Se po që së më përgjoj për vetën kësë më spomi me gjithë. E tash? Tash, im shku me një vend me punu mekanik për kjerë. Që sa mirë. Veq ju morë vesh në fillim. Ha. I tash zëtë një, veq në ditën e portë është me madhur rrugën. Ndesh me vazhdu gatë se për gjithë nuk o thash ma të furtë, probleme gjonë. Për gjithë Pa për gjithë se duhur në kom të furtë, a kështë të duk në i hullë. Edhe im shku në ditën e por, ma dha rrugën, si e ku mor rrugën, më stanin miria. O jetë, o jetë, drejt masaj im shku. Këllet mujt, mu stimulu për pun. Edhe ke im shku atë ato bijat në masaj, i mërën dhe far krema. Unë e ketë isha me ullje me teshat punës, thanë zëtri që far kreme dëndrez, banane, manafer.
Ha. Ashtu e motër, a kina ju ullit 30-40 cm të tek se valojt gjelëzën gryat e shpia dyshën me njerë që më ka zhjit. Dallar! Vrej me njerë zhjit, ja në e grotën një të legjitë. Edhe atel jash punën. E tash? Smujta me bu, ju mbu mjeshtër i maqinav. Cëllave? Maqinav të ishov, klimat si sene. Qërnaj, 1.79 është nofta, unë tire një gruqë aty. Mirë dita si, a je mira më në marrë me makëqyrë maqinën? Shë i mutër që shmonë me ta këshirë macinën, 5 euro dhe shekom kontrullën, i hypi kjerët 1.79 nofta, vitet i mi e 5 euro. Ja, zët një vis ki me këshirë macinën edhe m'kallëzën sa botë. Tha shë mutër për me këshirë, dhe zma kamerën viber, ta këshirë i macinën që dhitën. Fa! E dhe aty e lasë e për që s'ka përshkëshirë. Së për mujnë me gjithë, në imë vitën, problema me gjithë, sërëzisht, problema me gjithë. Tash, adin që në kam pas shi dëfshi sa ma herët. Thithë se elektrike këtë fjallë. Ti ke pas hunger stone, ja më dojë. A ti që kanë thonë, ne se mirinë me ka shumë telefoni, ka thonë, zunja broha, a bërë me ka shumë qise, me ka shumë aty, te pijen e perde, te tavonin. O fshi se mire, i kanë shti pu e plin kredi, me ka dhëtë 15 euro, për 50 vjetë. Unë me rajtë, ku me dosë mos me rajtë, ku me shi që si fshi sa ka një euro. Unë e kom blesë ashtu. A ke blia? Po. Për që ata vesh na imi fshin të na? Jo, kjo e ko me digitran me gjestek fshisën. Jo, më thirën edhe mua. Kjo fshisën.